Të kam thënë 100 herë Julin, mos e lër partinë në duart e zotit X. Zotit X? Po. Ç'është ky ekuacion? Kush është zoti X? Ta thotë Dashi më mirë. Apo Koli? Mos ta lem në duart partinë të zotit X që s'du t'i them as emrin. Po thuaj po tash. Mos ta lem në duart partinë të zotit X që s'du t'i them as emrin. Po thuaj po tash. Zotit zotit no, zotit Noka. Për zotin Noka. Më mirë Noka se sa Flamur ta thush. Ah, që nga X Noka, që nga Flamuri. Mos ta lem në duart partinë të zotit X që s'du t'i them as emrin. Po thuaj po tash. Zotit zotit no, zotit Noka. Për zotin Noka. Më mirë Noka se sa Flamur ta thush.